ftesën. Zonja Medalie, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Sa është numri i personave që kanë ardhur vetëm për protestën nga qarku i Lezhës? Nga Lezhë organizimi është për afro 1200 protestues, por padyshim që dëshira ishte për të qenë akoma më shumë, që unë shpresoj dhe besoj që do jem për tekst këtyre prishmërive. Padyshim ka një organizim shumë të mirë, qytetarët janë përgjigjur pozitivisht kërkesës dhe thirrjes së doktor Berishës për të qenë në protestë. Është një protestë në fakt që është pritur shumë kohë dhe madje duhet kishte ardhur shumë më herët, por ja ku jemi sot në këtë ditë historike, një ditë të rëndësishme, jo vetëm për Partinë Demokratike, por për mbar popullin opozitar, për t'u bërë bashkë dhe për t'i kërkuar pikërisht nga sheshi Skënderbej dorëheqjen e Ramës. Zonja Medalie, cilat janë arsyet kryesore sociale ndoshta për gjithë qytetarët e Lezhës që preken nga qeverisja? Për te arsyeve politike apo çështjes me Gonigal, çfarë prek realisht qytetarët? Cilat janë problemet më flagrante për qytetarët e Lezhës? Padyshim që Lezhë është një qark i varfër, është një qark ku si rezultati keq qeverisjes së Ramës ndodhemi në situatën në krize së thellë ekonomike, përveç asaj politike dhe sociale. Padyshim që niveli i papunësisë është në nivele ekstreme dhe për numrin e popullsisë është jemi në numrin 1 të qarqeve, domethënë për nga renditja për nivelin e lartë të papunësisë. Përveç kësaj varfëria është ekstreme. 40% e familjeve në qarkun e Lezhës janë në pamundësi ekonomike dhe në varfëri ekstreme. 70% prej tyre nuk arrin të kalojnë muajin me ato pak të ardhurat që kanë. Jemi një qark dhe një zonë e cila edhe pse janë shumë punëtor, po merren me bujqësi me blegtori, po nuk kanë patur asnjëherë subvencione dhe mbështetje nga shteti. Si gjithë Shqipëria dhe qarku i Lezhës, banorët e Lezhës përballen me pagat e ulta, pensionet më të ultat dhe ndihmën ekonomike më të ulte në rajon por edhe në Europë, por nga ana tjetër përballen çdo ditë me çmimet e larta, me taksat e larta, pra është një pamundësi ekonomike nga të gjitha anët dhe vetëm një shpëtim që kanë gjetur banorët e qarkut Lezhë është të hypin gomones drejt Anglisë duke paguar me mijëra euro për të larguar një orë më parë nga vendi për të gjetur një dritë shpresë diku tjetër, pasi sot nuk ka shpresë në vendin tonë. Zoti Berisha në paralajmërimin që bëri për protestën e ditës së sotme ka thënë që do të përdoren të gjitha format e protestës dhe të gjitha format e mosbindjes civile. Deri ku arrin mosbindjet civile? Shiko, qytetarët shqiptarë sot janë të irrituar, janë të rebeluar, sepse në fakt ka shkuar aty ku nuk mban më. Edi Ramaj ka kaluar të gjitha caqe, të gjitha vine, kuqe, të gjitha. Jemi në këtë situatë krize të thellë si rezultat i korrupsionit galopant në nivel kombëtar dhe në gjitha nivelet e qeverisjes. Ndërsa skandali me Gonigal ishte ajo qershia mbitore dhe përshkallëzoi nivelin e korrupsionit në shkallë ndërkombëtare tashmë. Dhe kjo ishte një thik pas shpine, jo vetëm për shqiptarët, por ishte një thik pas shpine edhe për alat ton strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për NATO-n po ashtu, kështu që për sa kohë që ai arrin të korruptoj zyrtarin më të lartë të FBI-s, imagjinoni pak se çfarë bën dhe çfarë ndodh në prag zgjedhjes që jemi prag zgjedhjes me 14 maj, që ai do tentoj ti blej ashtu siç i bleu me 25 prill. Ndaj qytetarët sot janë aty pikërisht për t'i dhënë mesazhin që jemi ne që vendosim, jemi ne që do t'i dalim për Zot vendit dhe Shqipërisë, jemi ne që do të marrim fatet në dorë për familjet tona dhe për fëmijët tanë. Kështu që unë besoj fort që pjesëmarrja do jetë masive, do jetë një mesazh i fort kombëtar dhe ndërkombëtar dhe padyshim që ne do t'i shkojmë deri në fund. A është protesta mënyra e vetme imponimit ndaj qeverisë së Rama të qëndrimeve tuaja? Aksioni, tani, jemi në fillim të stinës së protestave. Padyshim që aksioni opozitar do të jetë në shesh, në rrugë dhe kudo tjetër. Do të jetë në parlament, brenda parlamentit, jashtë parlamentit. Pra, aksioni ynë opozitar do të jetë i përgjithshëm dhe do jetë i ndërthurur nga të gjitha fushat, nga të gjitha anët, dhe padyshim që kemi mbështetjen e qytetarëve. Ne do t'ju prim atyre kudo në përballje, në qendres, sido që të jetë e mundur, sepse ka shkuar aty ku nuk mban më. Ky duhet largohet dhe dorëheqja e tij është domosdoshmëri. A vjen protesta si mundësi për të shprehur qëndrimet tuaja në kushtet kur e keni të pamundur në parlament dhe në kushtet kur ky qëndrim nga ana e majorancës dhe kryetares kuvendit, nëse vjen ky qëndrim dhe kjo qasje ndaj opozitës, do të vjoni sërish me protesta, cilët do të jetë qëndrimi juaj? Ne nuk do të ndalemi. Ky është vetëm fillimi, asnjë hap pas deri në largimin e Edi Ramës. Patyshim që përshkallëzimi do të vijojë kudo që të jetë mundur, kudo që qytetarët na thrasin, ne do jemi aty për t'i mbështetur. Është e vërtetë që lindi tani
shkolla, kuptohet, e dirigjuar dhe orkestruar nga Edi Rama, nuk ja ka dhënë fjalën dhe nuk ja jep fjalën deputetëve të parlamentit, deputetëve të opozitës. Ne kemi kërkuar disa herë në mënyrë të përsëritur mocion me debat, kemi kërkuar komision hetimor për çështje me Gonigal, interpelancë po ashtu, por gjitha këto kërkesa janë rrëzuar pikërisht sepse duan të mbyllin gojën opozitës, duan të mbyllin gojën deputetëve të Partisë Demokratike dhe duan ta fshehin Ramën, sepse siç e keni parë tashmë në dy seanca Rama nuk guxon dhe ka frikë të vi të ulet në karrikën e tij kryeministrore, në karrikën e Blerë në fakt, sepse nuk është karrikja e mandatuar nga qytetarët. Ndërsa ne deputetët e opozitës jemi aty të mandatuar nga qytetarët për të qenë zëri tyre dhe për të mbrojtur interesat e qytetarëve. Kështu që nuk do të rreshtim, ne do të vijojmë betejën tonë brenda jashtë parlamentit dhe kudo tjetër që të kemi mundësi. Faleminderit, nuk e di nëse Alda ka ndonjë pyetje. Jo, Kevi do të lidhemi sërish bashkë më vonë për të tjera detaje dhe informacione për sa i përket edhe mbarvajtjes së kësaj proteste. Faleminderit sërish, ndërkohë